Haydi. Merita. Merita, doctor. Ornani. Jo, doctor. Po? Rasti e ma shumë specific. Ornani, së qaroni. Vem me pak ma ore. Shqo, si këto nuk ka pse do të vinë bare. Para prindit dhe para doktorit, nuk ka mbare, ha? Nuk ka tërp. Pase ne kemi kodin e besimit këtu dhe... Po, be, doktora, ma hape pak të jemi ngjeshme. Urna, më së qara. Gjo, doktor, qëllo. Une një kod gjallët me ndoj se gruja jemi më trahtor. Edhe e kam që këtë me ndoj. E në një dit, ta shajtë dhe vej pak ma herët për punë, që ta be fasuar. E në atër e parë se une nuk pas kon nga banë këtë drejtim. Gjë ku me ndasë më trahtor. E po, që lidhje ka kjo me gjendjen tuaj? Gjo, shtje. Sebe na më bashkë më më dobën, që qa gjaja? Nuk ka bere parë me gjeza... Mëse zere, se e dinë se jam zemërbutin e vend të une. Po Gjev, Gjev... Hiqë se të të vrastaj! Gjev, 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 kada Gjev, hiqë e gishti? Për vesh që punë pistolit nuk do të mbëlqej ti, ça? Nuk ore parë se ne mund sa të mbëlqej ti gjë të bëj. Lehat muhabet ka dalë që sa u bëj se burri ke thon vitit bu, burri do të bëj muhabet. Shkoj vakti pistollave mo. Nuk ka herë parë me fanë gjë të bëj. Ka dalë bëj se të do të vdesish për stres. Sa të bie? Fraj kafe burrit e ne mu. Më ne. Ti me fanë i fkati shkruas tem. Hajde ti. Ka dalë se kujtova se vet, jam mos andej. O Gjef, po si, jotja si, jem një një bo në ledi i rafë, qëtë sa, pra që dhe në vje kafja. Që e nësaj gjithë të bëj, e nësaj gjithë të bëj, Gjef, që... Ha. Se më dritën durët në trishtove parës, o Gjef. Gjo Gjefa, unë e kom për të majrë në tatë. Hitë se ke bo majrë që a gjime që këtë punu në pistoli, nuk gotë më bërqejt hiqë. E në te hitë se ke bo majrë atë e që ke ka. Gjo. A e qitë pistoli me Gjef? Po. A erë sa të bijat ndali. Po hop më vrave mu, o Gjef, momente janë ato, unë ku të shkojshë? Më burë të shkojshë. Në vorë, normal më vorë. Ku të shkojshë taj, o Gjef? Më burë të shkojshë e në mamajrishë. E në atë, në më burë, në burë për jetë shumë. Po në gjo, se unë prap të atë du të majrën të kom kojshi, unë të shkojshë më vorë, taj të shkojshë e më burë. Prap a jo sa të bija jote, dhe dilte me shfalera tjerë të këtu që. Gjubomin e di. Ato ishë, a? Po thomë normal, mamajrë se taj e një of gruën tonë. A i gëzuar, pa e kafën. Gëzuar, fam, gëzuar. Gëzuar. Por, s'por. E, njerë tjetër, kesh në tim zirtaru. O, zotri, kjo rast nuk është për të kun. Kjo është për në psikiatër. Jë lutem mos në me një kose, kemi edhe pacient tjetër. Po, njo, beshtaj, si ishe t'u kalza. Kthe e mund pi u timit zirtar. Kur prap, ato di. Tam, veten i shala dhe jesë ma gjatë, a? Po, zemë, po, po. Ashtu se në parës mu mërtë pak si palitje kjo tavolina, nisen si bosh, pa ku o kafja, ku o përdojnë portokala, soka, gjumonim nuk jam gjeva unë. O përdojnë be zemër ka da, qëti se erdhe mërë frim pak, edhe kafën, edhe bukën, edhe portokalin me zemërën këtë. Pak para kohët mi vojsh, te dirë se unë e kom qifë romanticizmi be zemër, për qatë se më duke të viti se e gjeva jotë, më sëndi, se lachki. Jo, Feritën e ke pa, e pa Feritën? Po, e pa shumë interesant. Interesant, ha? Po. Të dhe më mboshën të e se ju Feritja? Ja. Ha? Jo? Më bëzëmër? Që? O, Gjev, o Gjevo. Kada be Gjev, o Gjevo. Kada se me me... Kada? Hiq më fanë se da vras, hiq më! Gjivon, vetaj! Gjivon! A je majnë me mendëve me këtë pishtolë? Kada be Gjev të bove buri madhë me këtë pishtolën?
Hesu, dhe qimon ataj, hen kushin ma frej kafet. Qëlloj kjo. On gjo be Gjef, pun gjo kata për pishtollin. Ka dale Gjef, kata. Qoj këtë pishtollin, qoj e pishtollin ma. Pa erbe Gjef, gjo kjo puna jot me këtë pishtollin. Nuk qita si sën erbe pishtollin. Ma o fanen e te jetë jetë e prasi, nuk ka ere par gjitë zabe fa. Ma erbe Gjef, kata qetso, ka dale se stresi nuk o gjoj ma er. Sa të pije? A se shë se burit ka ardhë, frek kafe të ka. Bravo fan, që shë do t'i fkasi se s'pëndeshe je. Tërën me kama. Që folën taj, pëtaj ne kojshina që te duhet njën i tjetrit ndajfna. Që, unë prap se gji dhe t'boj. Dhe t'boj, a leti i raft. O Gjef, si e qëtë be pishtollin mas gru, su më hicën marrë besht. Më e që mrajnë. Ta be fan, ta një më ka pra. O Gjef, më e që mrajnë unë në vakët. Po më e, që dhe qujmë se e vrave grua. Po. Që dhe qujmë e ke vra grua. Gruja jotë ku të shkonte? Në Vorkë të shkonte. Taj ku të shkojshë? Në Burg të shkojshë. Në Burg pra, e në atë në Burg për jetëshëm, nuk vesh në Burg. O Gjef, unë e prap qaj miziviri jo. Unë prap mas grave huja dhe nga rendi. Mjerë taj që i dhe shkojshë në Burg e në gruun që i dhe vrejqë. A thosh? Po thom normal. Majrë. A i gëzuar, pa e qatë kafën, e në qëtësa. O, zotri, të lutem, e di se nuk e ketë letë, të kuptoj, mirë po kira se është për në psikiatër. E, u si kënes me këtë psikiatrin, po shkobe doktor të psikiatrin se kje nevoj? Po si do të shkojnë kam pacient tjerë që presin? Pa e në unë jam pacient, be doktor. Mirë dhe nuk them se nuk je edhe ti pacient? Po në gjoshtaj, gje, prapu fkeva në shpej une. O, zotri qana. Fani, zotri gjeva jo. Në regull, zotri Gjeva, po, e pranoj, gabimim është, duhet ta kuptoni se... Po njobe në është e njom pa! Po, doktor. Qa i feki? Nësë të ka? Pa unë gjo be që ataj be se duk i e calë me këtë pishtollit, zemrën be të mandalish një dit. Qa i feki? Shujti, që le gënë? Qa kiti? Doktorohet ma, vëzun erën e parë ma e, erën e ti ma e, a me treta nuk ka ma erë ma. E, qa du të bësh? Vitin da vras. Qa? Qish be da vras vitin be, po fmit jetim ku du të milesh mu? I cëm intereson. Po hajde u vrajti, ku po shkon? Në vërë dhe shkoj. Ti shkove në vërë, unë e fona ku, prapë martomu, edhe ti ku, kërkund. O fona, shon vikatën be kjo? Vikatën? Ta mome ka? Shuni, hajt, pini që do kafe që ti. O, zotri, rasti juaj nuk është për te unë. Shkove vlam psikiatër. A o be doktor si ke nesën te me këtë psikiatrin. Pa oni be nanë nuk umlejnë e taso si mu abetin mu. Po ndjo be ndjo gjithë shtaj. Po falë ma shpesë se nuk kemi ko. Jeso, ndjo. Pa. Dësha të t'pajes. Qa do kafë gjikun paj? A thosh be nanë do mbejnë keqë. Se ba gjikun paj.